Kjo është një tjetër e dhënë për të parë edhe zhvillimin dhe rritjen e këtij prodhimi në kontekstin e rajonit. Kjo është Shqipëria dhe ky është mesatarja e rajonit. Dhe këtu, siç e shikoni, nuk është tabele e qeverisë shqiptare, është tabelë e organizatave ndërkombëtare, përfshirë dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Këtu si shikoni, Shqipëria është në vendin e parë me rritjen më të lartë të prodhimit të përgjithshëm në dekadën e fundit. Vazhdojmë. Këtu jemi tek të ardhurat për frym. Kur ne morëm detyrën, të ardhurat për frym në Shqipëri ishin 3.300 euro. Sot ato janë 10.300 euro dhe në Shqipëri në 2030 do të shkojnë në 15.000 euro. Dhe një gjë, ne nuk kemi një program dëshirash, as një manifest ëndrash që partitë e tjera përpiqen që t'i shesin në tregun e fushatës elektorale. Të gjitha këto shifra dhe projeksione janë projeksione të bëra nga ekspertë e Ministrisë Financave, nga ekspertë ndërkombëtar që punojnë me ne, sepse ne kemi një program qeverisës deri në 2030. Vazhdojmë. Këtu jemi tek borxhi. Shqipërinë e morëm me një borxh që zyrtarisht ishte 70%, nga më të lartët në rajon, por që nuk ishte kaq në të vërtetë, sepse gjetëm dhe një borxh të fshehur prej më shumë se 700 milion eurosh, pasi kur ju na dhat besimin, qeveria e mëparshme kishte lënë pa paguar kompanitë e rrugëve, kompanitë e investimeve të tjera, kapitalet qeverisë dhe kompanitë e shërbimeve. Spitalet nuk shërbeheshin më me ilaçe, sepse qeveria nuk i paguante më kompanitë për kontratat. Dhe ne i shlyem gjitha ato borxhe, sot nuk i kemi borxh asnjë kompanie dhe të gjitha kontratat respektohen me përbërëri, ndërkohë që borxhin publik e kemi ulur në një normale prej 54% dhe projeksioni ynë është që në Shqipërinë 2030, kur do të jemi dhe antarë të Bashkimit Evropian, do ta çojmë në 50% me një minus të lehtë nën 50%. Këtu jemi tek kreditë e këqija. Kjo ishte situata e bankave në Shqipëri kur ne morëm detyrën. 25% e njerëzve, subjekteve që kishin kredi nëpër banka nuk i shlyenin dot më. Dhe 25% është momenti kur ndizet drita e kuqe dhe sistemi bankar rrezikon të bjeri. Dhe për këtë arsye unë them që shqiptarët, duke bërë bashkë në 2013, shpëtuan Shqipërinë nga një humner e dytë pas asaj të 97-s. Dhe për këtë dua t'ju kujtoj të gjithëve se çdo alternativë tjetër përveç Partisë Socialiste është një alternativë e rrezikut për të kthyer përsëri mbrapa drejt të njëjtës humner. Vazhdojmë. Këtu jemi tek përqindja e popullsisë në rrezik për varfëri. Shikoni se si përqindja ka rënë duke u afruar me një sër vendesh të rajonit dhe Bashkimit Evropian. Vazhdojmë. Këtu jemi tek pabarazia në të ardhurat. Edhe këtu shikoni se si është përmirësuar raporti dhe se si Shqipëria përsëri ka hyrë në një tjetër kategori dhe edhe kjo pasqyrë është një pasqyrë e Eurostatit, që është institucioni evropian i statistikave, jo e qeverisë shqiptare. Vazhdojmë. Këtu jemi te tregu i punës. Kemi sot papunësinë më të ulët historike dhe për herë të parë e kemi ulur papunësinë nën 10%, pra e kemi bërë një shifrore. Ka shumë njerëz që thonë që shifra e ulët e papunësisë vjen nga që kanë ikur njerëzit. Lere pastaj ata që thonë që kanë ikur 1 milion njerëz, se kjo është një nga shpifjet më të mëdha të kënetës.
ndërkohë që censusi e tregoi sakt se sa është popullsia sot në Republikën e Shqipërisë, por përqindja e papunësisë nuk matet mbi popullsinë e përgjithshme, po mbi forcat e punës. Pra, nuk ka të bëj fare popullsia e përgjithshme, ka të bëj sa njerëz janë të papunë në tërësinë e forcave të punës, dhe për herë të parë ne kemi një papunësi me një shifrore 8.8%, ndërkohë që tek tjetra është edhe përgjigja për gjithë ata që përpiqen dhe këmbgulin na përqeshin se me demek në këto 3 mandate s'kemi bërë asgjë, edhe një nga gjërat që thonë është ku i keni ato 300.000 vendet e punës. Kjo shifër është shifra e regjistrit të njerëzve të punësuar në Republikën e Shqipërisë, pra të gjithë atyre që ishin të regjistruar në momentin që ne morëm detyrën dhe që paguanin detyrime në Republikën e Shqipërisë. 1.023.000. Kjo është shifra e regjistrit sot. 1.327.000. 1.327.000, që tani problemi, kemi dhe i problem të madh me aritmetikën, se e filluan me 77.42, tani kaluan të 77.6 milion,